Përshëndetje sërish, shkrihemi pas hapësirës publicitare për vazhduar më tej këtë transmetim të drejtë për drejtë. Unë ju përshëndes në këtë moment, meqense është takimi i parë së bashku për ditën e sotme, për të vazhduar të dy së bashku panelin dhe temën qendrore po themi për sot. Tentova të gënjesh në fillim Anil, po s'ja dola dot. Tentova të bëj një gënjeshtër, po nuk e njeva. Nuk e njeva dot kur thashë do na bashkohesh. Kështu që sot që kam jashtë një prillit. Pse thua nuk e njeva dot? Po se thashë nuk do kemi emision dhe ajo kemi emisionin. Ne sa pastaj thashë. Jo të gjithë janë të aftë të gënjejnë, ndoshta gënjeshtra është aftësim vetë. Po pikërisht, pikërisht. Kështu që të gënjejnë vetë mos lexohen, se ka disa njerëz që e reflektojnë në fytyrë më një herë që. Ka dhe nga ato gënjeshtrat e bardha kur thua një pjesë të vërtetës, po pjesën tjetër nuk e thua. Ti po të mos tregosh, quhet gënjeshtër? Po mos tregosh a quhet gënjeshtër? Nuk e di. Pyesim të ftuarit për këtë. Mirë, do flasim për gënjeshtrën sot në fakt, meqense vetë data 1 prill na rikthen në vëmendje këtë ditë ku duket sikur në fakt do më tepër konsiderohet një ditë që fëmijët janë ata që gëzojnë më shumë. Megjithatë kur bëhet fjalë për gënjeshtrën si fenomen, të gjithë jemi aty të pranishëm dhe të gjithë e kemi sado pak apo shumë. Madje kam përshtypjen që gënjeshtra më e madhe është të themi që unë zgënjej asnjëherë. Po pse ka këmbë të shkurtër? Këtë do doja ta bëja si pyetje. Si pyetje. Mirë, prezantojmë ftuarët? Jepi. Po e nisë me të ftuarin e parë për sot, Arjan Sokniqi, mirë se erdhët në studio. Një prill sot, në një impakt të veçantë? Jo, s'ka impaktin, fakt. Kur ajo vajza që më telefonoi dhe më tha që është e ftuar në Vision Plus për këtë emisionin, mendova. Po për çfarë është tema? Po, nuk më identifikon me to, pse më ftojnë mua? Mendova, po mirë, më kush? Dhe gjithkohës vrisja mendje, unë bisedoja me të vrisja mendje, po ku pas kam gënjur kaq shumë, ju çeka kështu prototipi kështu. Ku më tha pastaj për ftuarin e thirrur qetësova. Sigurisht. Nuk jam vetëm, kam dëshok. Jo, nuk kam vetëm, po do të thotë s'ka lidhje edhe këto, s'kam pse të merrem unë si etaloni sepse me vetën s'lidha si llogari që. Po mund të jetë edhe, mund të jetë edhe e kundërta krejtësisht, pra ne mund të kemi ftuar një njerëz që nuk gënjen asnjëherë dhe është shumë i drejtë për drejtë i hapur. Do ta shikojmë gjatë bisedës, do ta shikojmë gjatë bisedës. Po gjatë bisedës, meqenëse kemi edhe psikologën panel, e cila monitoron gjatë gjithë kohës dhe arrin të identifikojë atë që gënjen. U gëzova pa maskë kur ishte psikologu sepse kam sa dyshime veten time që çështje koncepti për gënjeshtrën, mashtrimin, gënjeshtrën e bardha, zeza kështu dhe nuk jam shumë i qartë ku jam unë, e kam me veten, ëh. Por me veten nuk është pak kesh. Mirë, do na zbuloj psikologja këtë në vazhdim. Ju prezantoj me Angela Feza. Mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Unë ndryshe nga Ariani, e mirëprita ftesën. Sepse nuk e kam ezaruar asnjëherë temën e gënjeshtrave si koncepte, sidomos në ditën e 1 prillit. Kështu që dhe Ariani ka për të kuptuar veten se ku do ta kanalizoj për sa i përket gënjeshtrës dhe çfarë është ajo. Na rrova impaktin e parë, për qenë sinqert. Sa mora vesh ishe ti këtu, jam me krah. Me krah se do zbuloj të vërtetën për sa i përket gënjeshtrës. Angela, dallohen gënjeshtarët e mi nga gënjeshtarët e këqij? Të mirë dhe të këqij, kjo është në varësi, sepse gënjeshtra thuhet gjithmonë me arsyen për mos të kuptuar nga të tjerët. Pra të tjerë redukton ankthin tënd dhe manipulon të vërtetën nëpërmjet gënjeshtrës. Kjo varet nga mosha që ka individi, varet sa i aftë është për ta treguar dhe për ta vërtetuar gënjeshtrën. O gënjejnë fëmijët dhe ti se kupton dot ose ka të tjerë që gënjejnë më mirë se ata? Po ja që fëmijët edhe kuptohen nga prindrit. Kuptohen dhe nga mësuesi. Jam e bindur që ka shumë prindër që janë alarmuar nga gënjeshtra e fëmijëve derisa kanë arritur ta zbulojnë atë. Varet sa vëmendje i kushtojnë ato fëmijëve vetë. Megjithatë është e vërtetë që thuhet se sa më shpejt të gënjejë një fëmijë, aq më të lartë ka koeficienti i inteligjencës, pra ka lidhje inteligjenca me gënjeshtrën? A ka lidhje gënjeshtra me manipulimin? Sa më manipulues ti, sa ka lidhje me koeficientin e inteligjencës? Kjo. Sa na zbulove kush është i ftuar i tretë? Pasi ai shpesh flet për ata që nuk gënjejnë, thjesht manipulojnë të vërtetën për politikanët. Është gazetar Mitro Çela, përshëndetje. Përshëndetje. Kush e ka inteligjencën më të madhe për të mashtruar? E para njëherë unë këtu jam si veshka mes të dhjamit. Sa po thënë të vërtet? Tjetër? E vërtet. E dyta është sot është 1 prilli, sot pranojnë gënjeshtrat. Jepi. Po politikanët gënjejnë gjatë gjithë vitit. Gjatë gjithë vitit. Ka një gënjeshtër për shkakun se kam qenë vetë politikan. Jepi. Do hapen të asën 300 mijë vende pune. Nga do hapen këtë dëshkretar. Që kur thënë dihet çfarë është gjitha. Po populli e pranon. Kjo është e keqja. Na pëlqen që të na gënjejnë apo? Populli ka qejf të gënjehet. Ka qejf të gënjehet. Beson. Për shembull ta them. Mund të besojësh studia. Ti dorëzon një para studios. Parë si një pagje, e gjithë dhe para studes. Ose
të gjithë me radhë gjitha. Po, nuk është vetëm populli jonë që gënjen, të gjithë gënjen. Për shumë para disa kohësh dëgjova që e shitur sahati i Tiranës. Gënjeshtër me madhe që. Ishim bë letrat gati. Po dëgjova që dhe në vitin 36, në Francë, e shitur tur e i fel. Do të hapi një thasha thema e një nga këta, mashtu se biznesmen, që bashkia s'ka para për ta lyre, për ta shumë i dhera, vjen një, e të gjoj një biznesmen nga Vjena, ka qenë nga Vjena dhe Vjena aty në Paris, dhe i dorëzoj parat dhe kur e kuptoj gënjeshtën, nuk sa gjë fare ikën parat. Do thënë, të gjithë njerëzit kanë qejf të gënjen për gjëra të mëdha. Tashi, po mirë, këtë lidhje edhe me shpresën, pra në një farë mënyrë ne edhe vetëm e gënjejmë. Do të dita sot do me donjë ndonjë pyetje. Ke gënjur dhe atë ka gënjur? Po prit se kemi sa ka filluar biseda. Se unë sot e fillova me gënjeshtën. Kë gënjeve? Gruan. Dihet kë tjetër. Se gënjeva gruan do të thësh, sepse unë ja di pse gënjet gruaja. Te paraja. Rash derës. Sa ka ndodhe, thashe, nga ka një honorar i mirë. Sa është? Thashe, 1.000 euro. O, thashe, sa mirë, thashe, jetë shumë për imbajmë, thashe, sepse vjen dhera t'i harqojmë. Mire, ke, pas pak, thashe, ko, më ka marrë ato gosët e Max Marës, tërë, edhe si kur ti marrën paratë. I thashe, mirë, për imbajmë. Pse i thashë gënjeva? Falendita. Po, me siguri, planet kështë filluan të bëshë në mundin e saj. Ashtë dhe sot. Jo, mirë, sot, po në qikë më të leta kështë e gjetur. Jo, ka e shërëndë. Që shërëndë? Mirë, prezentojmë dhe tëftuar në fundit për sot. Ajo është Ina Gjonqja, aktore, së fundmi në apartamentin 2X në Mësejtë. Mësejtë, gjeta, falendit. Reagimin e pare pate, kur Mitro tha jam se veshka me zdiamit. Pse? E besove? Nëse, ndjeva vetën... Nuk është mirë të ndjesh vetën si vjam. Kjo është çështja. Jo, unë në të kundërt nga Ariani, në fakt e kuptova paka shumë pëse ishte ftesa, sepse përgjithsisht aktrimi lidhet përgjithsisht me gënjeshtrën, edhe kjo nuk është dhe aqë e vërtet në i farëlloj kuptimi, sepse në përmjet asaj gënjeshtrë përgjithsisht duhet vërteta shumë të mdhakshu. Dhe nga që shkryuar kjo ideja që aktorët përgjithsisht gënjet gënjen, gjë që nuk është fare vërtet ose të paktën nuk është gënjen më shumë se tjerët kanë përshtypjen. Kështu që nuk ka ndonjë studim lidhje me këtë, besoj se kush është. Megjithatë kanë përshtypjen duke qenë se ju aktroni, që do thotë e keni tuajën këtë gjë, e cila shpesh është talenti lindur, do thotë që jeni më të aftë të besoheni ndoshta kur thoni një gënjeshtër. Jo, ne mbasi jemi më të aftë duke qenë se profesioni jon ka të bëjë me të besuarit e një gënjeshtre. Mbasi ne kemi përparësinë që nëse themi një gënjeshtër, kemi aftësinë që ta besojmë te vetë shumë dhe në atë moment bëhemi të pathyeshëm sepse duke besuar vetë arrin ta përçosh besimin edhe tek tjerë. Po, nëse mos t'i zbulojmë të gjithë. Në gjohë. Se po bëme dhe në atë thorë, po të thorë. Do ndjekim një insert të tituluar Gënjeshtat, përgatitur nga vizioni pasdite, nga stafi ynë, dhe pas taj do vazhdojmë, do zbulojmë kush është gënjeshtari nga ju. Even angels have their wicked schemes. Sot në një prill gënjeshtra është kryefjala e ditës. Të gjithve i ka ndodhur që përgjatë kësaj dite të gënjejnë, ose të jenë viktima të gënjeshtrave me ngjarje dhe histori nga më argëtueset deri tek më të frikshmet. Gënjeshtrat janë çdo ditë pjesë e bashkëbisedimeve, ngjarje jo të vërteta që serviren si të vërtetat e vetme. Edhe pse jemi kundër gënjeshtrave, për të shmangur të lashet dhe për të mos dalë keq në sytë të tjerëve, apo edhe për të kursyer dhimbjen e dikujt, gënjejnë. Më shumë se 80% e femrave pranojnë të kenë thënë nga ato që quhen ndryshe gjysmë të vërteta. Gënjeshtrat janë të kategorive të ndryshme, si për shembull të thëna për të larguar fajin nga vetja, gënjeshtrat për të shmangur përballjen, për të arritur qëllimet, gënjeshtrat që ju bëjnë të dukeni të sjellshëm, gënjeshtrat për të dukur perfekte të tjerë. Përse gënjejmë? Ekspertët shpjegojnë se gënjeshtra është një mënyrë e sugjesionimit të vetvetes. Duke gënjur, ne rrisim vetvlerësimin dhe vetmbrojtjen. Njeriu i pëlqen gjërat ideale dhe për këtë arsye krijon versionin më të mirë të situatës, duke sajuar kështu një gënjeshtër që e konsideron si të mirë për veten e tij në radhë të parë dhe së dyti si më të pranueshme nga të tjerët.
our memories. This morning, you wake a sun ray hits your face, smeared makeup as we lay in the wake of destruction. Ishte kryenseri i cili na solli edhe disa të thona apo konkluzionet nxjera nga studiuesit. Njëra ndërto ishte se të paktën 80% e femrave e pranojnë që kanë thënë gjysmë të vërteta. Gjysmë të vërteta do të thotë gënjeshtra apo çfarë? 40% gënjeka nga femrat. 80. Jo 80, po gjysmë të vërteta. 80% kanë i ka lujtë themë, në rrejtë pa fondë. Jo, unë e më kurioze ti pëse që nga bërë kjo studim për femra, në fakt, pëse si janë përfshirë me shkujt. Kjo është në varësijet e të stafit që ka sjell statistikat. Jo, për lezojnë nga një gazetare femër, në që se vërë. Edhe ishte... Ka ndarë një gjinore këtu, unë të gjithë aty arber kur the që nga stafi unë, këshu që në ngella të stafi dhe jo vetëm të gazetarja. Arsyeja pse femrat mund të thonë më shumë gënjeshtra, në fakt kjo gënjeshtra nuk është një njësi mace që mund ta bësh edhe me pyetësor të standardizuar nga ana shkencore. Ka shumë problematika për sa i përket kësaj gjëje. Por një që femra emocionalisht është pak më shumë e ndjeshme dhe ka më të kollajt të pranoj gabimet e saj dhe të pranoj gjërat që mbas ajo ka manipuluar, le të themi kështu, të vërtetën. Ndërsa meshkujt mbas me një natyrë të cilët e kanë pak sa më të drejtë për drejtë ose mbas e gënjejnë çik për gjëra më të mëdha, edhe nuk mund ta pranojnë aq kollaj gënjeshtrën. Unë do ta lidhja pak me ditën e 1 prillit për të parë se si ka evoluar gënjeshtra dhe pse ne e kultivojmë edhe sot e kësaj dite atë. Në fakt në Francë ka qenë mbreti Karli i katërt dhe me ndryshimin e kalendarit të tij nga dita 1 janar që ka qenë dita e vitit 3, u bë dita me 1 prill dhe njerëzit tonë gëzuar vitin e ri dhe me 1 prill, po edhe me 1 janar. Dhe kjo gjë korrespondoi që ishte diçka një gënjeshtër dhe një e vërtet që nuk zbulohej se kush ishte. Në fakt, një pjesë tjetër që e ka origjinën më të thellë dhe ne psikologët duam të humultojmë gjatë gjithë kohës për sa i përket miteve që vinë që nga lashtësia, ka qenë perëndesha Venus, cila festonte me luftra, me verura, me pjesën që ajo bënte. Dhe ka qenë pikërisht dita e 1 prillit. Duke biseduar dhe me Arianën, Ariani ka histori të tjera për sa i përket 1 prillit. Histori gënjeshtër pa fund. Po që po na gënjen pak si është historia ja. Me të dëgjuar, po normalisht në vitet 700 e ka kjo ditë ka si konsolidim datën 1 prill. Pse? Sepse në një festë të madhe ka koinciduar ndër vite që në 1 prill kanë ndodhur gjëra të cilat kanë qenë të paralizueshme, do të thonë që quheshin si gënjeshtra. Dhe aq shumë njerëzit kujtonin ndër vite, dhe brez pas breze, me 1 prill, po me 1 prill është dhënë kjo, është bërë ajo, sa që vendosën në një grupim shumë të madh, dhe kjo dihet që në vitin 700, kjo është konsideruar si ditë dhe është quajtur dita e gënjeshtrës. Por, në ditën e gënjeshtrës kanë ndodhur dhe gjëra që, për shembull, ligje që janë të qëndrueshme për gjithë botën sot ose për shtetet e caktuara. Për çfarë? Do të thonë në një mentalitet për të sfiduar dhe veten, por edhe për të bërë dhe më të besueshëm. Për shembull, Nixoni me datën 1 prill ka nxjerrë ligjin për duhanin. Por në një kohë kur nuk besoi kur në Amerikë, domethënë dhe konsolidimi i saj ka ardhur këto vite, domethënë le të themi 67 vite po, kur New York Bloomberg po çdo herë duke u forcuar, duke u vërtuar dhe arriti pavarësisht domethënë nga duke thyer një mentalitet shumë të madh. Po këto janë histori, pjesë historie që zonjusha mund na i thotë shumë mirë, por un kam një problem tjetër. Që është që problemi i gënjeshtrës neve vetëm me datën 1 prill kujtohemi dhe jemi shumë të kujdesshëm dhe shumë të ruajtur se mos po na gënjejnë. Mirë, po sepse 1 prilli është festive. Ja, po jetë përlore festën dhe ne me datën një ashtu ne fillim të dyshojmë vetja. Ne kuptojmë ne që gjatë gjithë kohës 360 ditë ne gënjejmë pafund. Sistematikisht. Pafund. Jo, një sekond. Ti ditën e 1 prilli të ruhesh sepse je i përgatitur, ndërsa gjatë gjithë vitit ti nuk mund të zgjohesh çdo mëngjes dhe të vësh në diskutim. Do të ishte ekspert. Ne jemi të gjithë gënjer. Ne na gënjejnë në mëngjes kur hapen gazetat. Ne na gënjejnë në punë. Ne na gënjejnë politikanët që thonë këto dhe këto. Na shpresojnë dhe gjithmonë gota na rri as plot as bosh. Ne shohim transparent dhe kur çon. Sepse jeta midis vërtetës dhe gënjeshtrës është. Po mi më tashti, nuk po themu që nuk është midis kësaj. Po
ku jemi ne dhe çfarë do bëjmë. Dhe ne gjithmonë themi po unë gënjej dhe kur rrem në herë për shkak unë shquam të gënjej në herë, po jam i padomshëm. Jam i padomshëm. Dhe çfarë? Unë po për shkak të jem mosha do miqësia ime. Po pse mua? Unë i them erdha për 2 minuta jam aty. Unë nuk jam nis nga shtëpia. Ja këtu ke kryqëzimi, ke rrotullimi, ke kjo. Kjo është gënjeshtër e bardhë, po më thon mosër. Unë se kam e vetë më valla, kam ato njerëzit që më thon mosër. Që është në këtë moment i gënjej. Edhe çfarë bën? Se do duket padëmshme gënjeshtrat e tua. Do të ngjat, do të ndajm pa. Po më pak. Shkuptim. Do kjo është marr si simbol ditë të gënjeshtrave. Edhe kam parasysh dhe ato intervista lidhen pak edhe me ditën. Po do thotë një gruaja 50% të gjërat i gënjen, nuk është. Edhe vetë dita është pak e ngatruar. Çdo ditë ka një për shkakun një janari gjithë ka. Kjo prapë është shumë e ngatruar, doon ka shumë edhe on pas internetit lexuar, nuk e sakson. Ka shumë mit, do të thënë vjen nga disa historira dhe bëhet i mit. Të gjitha mitet janë kanë një. Gjithsesi të gjitha janë një pikë të përbashkët që është dita e gënjeshtrave. Ka rëndësi ka apo. Po ama e përcaktuar ka një. Kurse kjo si ç'është vetë ditë gënjeshtre është e përcaktuar. Tash do ndaj një gjë. Është ndryshe në ditën e 1 prillit gënjeshtra për mua është vesë dhe vesë është i keq gjithsesi. Atë tjetër punë që bëj si një vesë gjithsesi. Po vesë është gjë dhe po të shikosh dhe libra fetare si në Bibël, si në Koran, e kanë vesë e dënueshme. E gënjeshtra është e dënueshme, do pranuar që është e dënueshme. Nuk mund të thuash se unë po të gënjeshtra është e tjetër në mua. Është e dënueshme nga vlerat morale sepse ne për shembull apo nga ligji, se duhet bërë dhe kjo diferencë. Tek vazhdimi sigurisht që ka dalë rast. Ai që gënjen i bën të gjitha. Do të thotë që nuk gënjesh kur ti gënjesh për mos ta gënjesh. Ne që bëmë këto normat e moralit të njeriu. Të rregullat që kemi vënë neve si njerëz ndërmjet njëri tjetrit me rregulla dhe me norma që nëse gënjen një person i mund t'i bëjë të gjitha. Ndërsa kur bëhet fjalë për shkak të gënjeshtra që kanë bën me arsye penale apo me arsye civile që kanë bën me ligj, pastaj kalojmë ka shumë shtrim. Unë mendoj që si fillim e nisëm si koncept, domethënë pjesën e gënjeshtrës, jo atyre kur ajo është shumë problematike te individi. Edhe problematike dhe gjithsesi problematike tek njerëzit që i nënshtrohen gënjeshtrës, që e presin gënjeshtrën edhe pse ka dalë shpreha. E di që po më gënjen, po më thuaj se jesh sikur se sikur do të po përqejga. Mitra. Është ajo që kanë qef që të gënjen historikisht që thëti nuk është vetëm problemi shqiptarëve. E di çai thash di shoku tim sot mëngjes, më falni. Se ai po pret se ta heqë nga puna. Edhe i thash inshallah ta jep sot letrën e punës ai, ato të lësh shkarkimin se nuk do ta ndjesh shumë se do kalosh gjithë ditën se ta besosh paktën një ditë të lumtur e ke prap, që mund të qëndrosh akoma në punë. Sigurisht që nuk ishte shumë larg. Lidhet me atë pjesën e shpresës, pra e asaj që ne duam që teatri të na thotë se edhe her pas here ne gënjejmë edhe veten, sepse ka dhe gënjeshtra që ne e bëjmë për të ngushëlluar momente, situata të caktuara, po. Neve, jo, është pak e vështirë kuptimin e saj, domethënë. Ne jemi popull i varfër, gjithsa. Edhe shpresojnë gjithmonë të gjitha. Dhe kur dëgjoj një lajm për shkakun ta them që se rritet, ta them, do rriten rrogat. Ma fë edhe njerëz fat gjitha. Ose ai çdo më heqi nga puna. Se janë gjatë gjatë. Ma fë edhe një që s'e di gjë. Don po këto nuk janë në kuptimin e një gënjeshtri klasike që përbën vesë të ke gjitha. Këto janë pak sepse ta them dhe aktori, që del aktor, u them që nuk është gënjeshtar gjithsa, është në rol që luan një rol. Jo, pa diskutim, është simbolika ajo, ai paralelizmi që unë hoqa. Po, kuptoj, nuk është klasika gënjeshtar gjithsa, do. Gënjeshtar asnjëse se do. Po ta dalin se do, po nuk besoj se ka njerëz që nuk thot gënjeshtra. Të bardha, të zeza, të vogla, të mëdha. Gënjeshtrat që janë të parrezikshme, janë të pranueshme gjithsa. Sigurisht. I falë morali, po. Një gënjeshtë që një gjë që dëmton, është e rrezikshme. Ajo ligji të dënon, si të dënon kur gënjen gjë. Po patjetër, po e thashë që e dënon ligji, po varet në çka ne e konceptojmë gënjeshtrën. Për shembull, divorcohet një çift. Më janë drejtuar të dy kështu. Po të dy, ti e ke. Jo, po të ta dish. Divorcohet një çift sipas me dish dy veshkave. Sipas. Divorcohet një çift, nëse konstatohet nga gjykata që gruaja ose burri, po shumë si ka. Në momentin kur
kur do shkonte ke burri ose ke gruaja, nuk shkoi dhe po e gënjeu se isha duke ble bukë ose isha ke ngjoj, po ndërkohë kishte qenë diku tjetër. Po. Merret kjo, është më kjo gënjesh dhe është bazë për gjykatën kjo. Ma thuaj çik këtë se këto jam sepse shoh gjithkohë se gjyqjet vetëm e gënjesh trandan. Veshkat janë të vështira, jepi. Ja mëlçina thënë s'ka gjë. Nëse bëhet fjalë normalisht për raste divorci dhe për gënjeshtrat që ndodhin midis çiftit, unë do të them një gjë që një regjisor e sot pa e përmendur emrin, më tha, mua më pëlqen që të jetoj në gënjeshtër. Gënjeshtrat sa më të bukur atje, aq më mirë është. Nëse unë tha shikoj bashkëshortin tim, tha që më ka trastuar, dhe ai më pyet, ke parë gjë ti? Dhe unë them, unë të kem parë gjë, unë s'kam parë asgjë, unë jam shumë mirë. Dhe në këtë mënyrë, tha, e mban familjen kompakte, rrje bashkuar dhe qëndron e lumtur. Po të qëndrosh me artistat e dashur, ne të gjithë gënjejmë veten se ne jemi gjithë deliranta. Po deliranta pa fe. Më kujton? Dhe mos e mendoj këtë që ka dhënë zgjidhje kështu, po të pyesësh dhe më dhe këtë do të do të pyesësh. Jo, nuk do të unë doja thjesht të bashkë. Ai ka një historinë që është sa vet bota, kjo historia e femrës që bën sikur nuk di, sikur nuk sheh, sikur nuk kupton, sikur nuk dëgjon. Jo, vetëm për raste të tjera, edhe për raste në marrëdhënie pune. Por gjithsesi unë mendoj që ama mendoj këtë që përpos gjithave momenti kur zbulon që e gënjur, unë mendoj që shpeshherë është shumë i dhimbshëm. Është shumë i dhimbshëm edhe ndodh që ndonjëherë të thyen besime. Besime shumë të mëdha. Është më dhimbshme të zbulosh që je gënjur apo të zbulosh që je gënjur. Jo, e çastrim. Jo, e kam kushtuar pyetjen. Kushtë e vuan më shumë nëse ti zbulon që je gënjur apo nëse gënjeshtra jote është zbuluar. Unë do vuaja dhe kam vuajtur përgjithsisht kur kam zbuluar që jam gënjur. Pa diskutim, sepse mendoj që ndonjëherë kur gënjeshtra jote zbulohet, mund të jetë e rëndë, po herë tjera është edhe çlirim. Anila. Sepse ti nuk je më detyruar të gënjesh, do të thonë në një farë lloj kuptimi, është dhe çlim e vërteta, unë mendoj që të çliron, duket pak e sheqerosur si dhe patetike, por mendoj që të çliron, por kur zbulon që je gënjur, është shfaqshme. Anila, unë do doja që të bëja pak një diferencim midis gënjeshtrës dhe mashtrimit. Midis gënjeshtrës. Mund të shohim një insert dhe kthehemi për këtë se e di që do zgjatemi pak këtu dhe s'do kemi më kohë të shohim insertin. Okej, okay, bëhet fjalë për Batuta Filmash, në fakt, meqense ishin në linjën e aktorëve e gënjeshtra jo real hair është përdorur edhe nga regjisorët dhe madje në filmat shqiptar kryesisht shkakton të qeshura, edhe janë batuta shumë bukura që ne do të rikthejmë në insertin tani. Ligjet. Quna, kush gjuan ashtu? U, të ti të maj! O, Beni, kush gjuan me kum... U, pas ka ardhur, thoma? Edha, edha. Gjagji, mos u bëj spion, mire? Po pse si thua ti, të gënjej? Jo, mos gënjej, po as spion mos u bëj. Cuku, mere pak telefonin se jam e zënë. Po si kur tjetë kopi. Mrisho e zërën që të mos njihesh. Alo. Alo, alo. Urdhëroni. Mor shok do flisni apo jo? Përse në shqetsoni në telefon? Alo? Shqeni ju. Kush jemi ne? Familia e shokut kopi. Alo? Po? Gëzohem. Gëzohem. Mirë se të vini. Ju presim me kënaqësi. Mirupafsh. Mirarçi. Të gjithë në sken shpejt vin gazetarët. Po ti bëj ku ishe? Në bibliotekën kombëtare. Shpejt ku zyr. Vin gazetarët. Drejtori ku është? Është në sken. Po ju kush jeni? Gazetarët. Pasol Sago? Ja një minutë sa të lejmëroj. Kjo është torturë. Alo, Shoku Apostol nuk është në shtëpi. Tu një djeta. I jam tekniku i lavatriqës. Urdhëroni. T'ju bëjmë një kafe. Faleminderit. Unë kur punoj nuk fus gjë ngoj.
vetë muzikë. Mos! Ta blen babi motrën ty? Vërtet babi? Kur do ma bleni? E di kur? Më një qershor. Yra! Mari kamerë, unë si jam këtu. Ashtu? Asë unë si jam këtu. Baba, kur si jeni ju, unë si jam e si jam. Jam unë babi. Thuaj që babi nuk është në shpi. Ske të si jam unë. Alo? Po. A jo, babi thot që nuk është këtu. Shtëpi e shoku Shapan? Jo, ka shkuar tek hala. Hajde pak me mua. Qoni me qoni. Qe ti që mi e qe për këmba këmbës? S'pas ke shkuar ke hala, a? Jo! Kap hala tu! Që pun këti? Një nga to gënjeshtra dhe vogla televizive ishte 4 shalqin brënda një skerë. Asa kushme. Ok, dakor. Mirë, këthejmë në studio për të vazhduar. Arjan, ti... Vendosesh shpesh që bën audicione. Okej, ke njerëz që vinë që kanë aftësi të ndryshme. Të gënjen ndonjëherë artistët me aftësinë e tyre? Dhe si e bën? Normalisht po. Normalisht po, sepse me një aq mundësi sa ke në një të parë, për shembull, ti gjithmonë ke një probabilitet subjektiv që ti ta vlerësosh atë. Për vetë kushtet që ashtu. Por që nëse do t'japin kur janë kushte shumë të shpejtuara në emergjencë dhe kështu. Kurse nëse kalon pasaj, kuptohet që gabon me dashje dhe gënjesh me dashje dhe gënjen vetë, ose për arsye të ndryshme që janë nga si ndërhyrje, si gjëra, fillon dhe bën kompromisin, po gjithsesi, dhe kjo është një gënjeshtër që ti ke bërë vetes tënde. Pavarësisht se në subkonshiencën tënde ti nuk e pranon. Kupton sepse ai por që faktorët jashtë bën, kështu që ti dhe gënjeshtra me veten është më e tmerrshme mendojon, sepse është shumë e dëmshme për vetë njeriu, për vetë atë që e përjeton. Kur ato janë historira që e mundojnë. Kurse për historinë tonë, që ne historinë e artistave që gjithmonë delirojnë edhe me vetën, sigurisht me vetën, delirojnë. Ka një moment çlirimi, ka një moment që i vënë kurora vetes, princër, mbretër, pazëvendësueshëm, të pabërë, domethënë, sepse e di pse, sepse ka një ndrydhje shumë të madhe, që ose një mungesë terreni për ta bërë të gjë në një realitet. E qartë, po duke marrë parasysh që edhe në insert u tha që her pas here këtë lloj gënjeshtre njerëzit e bëjnë për të rritur vetë vlerësimin, ndoshta nuk është edhe aq e dëmshme, sepse e dëmshme e di kush është, nëse ti vërtet bindesh dhe në atë delirimin tënd, ti bësh shumë keq, ti bësh shumë keq për të tjerët. Bësh shumë keq për të tjerët. Shikoj. Ka shumë raste të kësaj nature, sepse në bindjen tënde, në delirimin tënde, në mos konstatimin real
Por që ajo është po them të fluturohet të largohesh nga realiteti totalisht. Jo fillon për çmend. Jo fillon për çmend do të thotë ka misionim, ka një kjo. Jo, ja si kuptojnë artistët njëri tjetrin. Po se ti s'di që gënjen, nuk e gënjen. Jo, jo, gënjen si kjo, në historia e delirimit, në pamundësinë reale për ta bërë diçka tjetër, ti ke gënjeshtër që e ke me veten tënde. Dhe kur vjen në terren për ta bërë, ti nuk e realizon dot, a është gënjeshtër me veten tënde kjo. Por ndërkohë ti ke zënë vendin dikujt tjetër aty, që ai mund ta bënte edhe më mirë. Për si pasoj këti delirimi dhe gënjeshtër që ke bërë me veten tënde. Kjo është historia gënjeshtër. Pasaj nuk po flasë për historinë tjetër që ato futen me ashtu, ajo është edhe gjoba se është një tendenci cilat... Ina, arin të identifikosh të aledosh gënjeshtërën dhe në rast kur ti e kupton që personet që ke përbalë për të gënjenë, qëfar për reagon? Varet nga rëndësia që ka kjo njeri për mua, në kuptimin me njerës të për... Nuk e di që nuk jam pjesë e rëndësishme jetës time, sigurisht nuk kam një dëshirë të madhe të demaskojmë, kupton, sepse të njerë të mbjen keqë e them okej. Pastaj, me njerë cilët janë pjesë rëndësishme jetës time, nuk ke përbaloj do të që mos të them që po e kuptoj, mos të them që e di, dhe mos përpishem që të pak të kuptoj pse. Sepse, dhe kjo është rëndësishme për mua, që të kuptoj Qfar po e shty në tjetërin të thot një gënjeshtër? Që shty tjetërin që të më gënjej, do me thëmë, ndo shta kam unë një problem me përbalimin e të vërtetës, e tjerë që edhe e këtej dhe nga vetja, për gjësisht. Nuk është puna asa akuzoj gjithmonë tjetërin, sepse është ajo që po thonim, që do njerë ne gënjejmë atoj që do të gënjehet, më kupton, dhe moment që dikush e bën këtë gjë me mua, unë përpishem të këtej momentin nga vetja, gjithmonë. Gënjeshtarët dhe mashtruesit kanë një lloj mendësie të çuditshme, por ndonjëherë ndodh dhe atyre që gënjejnë. Për shembull, kishim atë rastin e Pinokut. Sa si ndihet një gënjeshtar kur e gënjej? Mitro, si mendon? Mitro, jo, jo. Unë me të ndëti që ndoja asaj. Do të thënë, gjën më të rënd, un kam një jetë të punoj në shtyp, kon që nga vite 72-73, gjën më të rënd kam jo gazetar, ku ka thënë njeriu, je gënjeshtar. Do të tjetër punë që njeriu gënjen pa dashën dhe këtë të gjitha, po me bindje të pranosh vesë dhe gënjeshtarit, për mua është vesi më i rënd në shoqëri të gjitha. Është tjetër pastaj ku tregoj gjëra me humor, është dita, është Pinoku, janë gjarë të tjera ose gënjen nga njëri një fëmijë diçka të tilla. Por të kesh qëllime në vetvete, të jesh në një pozicion pune dhe të jesh gënjeshtar, për mua është vesi mirë rënd. Pjesa pastaj e Pinokut është një fabul që u tregohet fëmijëve për të kultivuar atyre përgjegjësinë dhe për të qenë të vërtetë. Kjo është pjesë e karakterit, pra fillesa dhe zanafillat gënjeshtra e ka që në fëmijëri, sepse në fëmijëri fëmia mëson se si të manipulojë të vërtetën dhe si të thotë një gënjeshtër për të reduktuar ankthin e tij, për të mos ndërshkuar nga prindrit, për të qenë i pëlqyeshëm dhe i pranueshëm jo vetëm në syrin e prindrit, po edhe të mësuesit dhe të shokëve të shkollës apo të kopshit që ai ka, dhe në këtë mënyrë ne arrim të identifikojmë pse fëmia gënjen, që mund të ketë situata shumë stresuese të cilët ai nuk do t'i përballojë dhe për mos përballimin e tyre fillon edhe gënjen. Dhe nëse prindri nuk e vëre këtë gjë, ka probabilitetin që të rriti një djalë cili gënjen apo një vajzë të cilën gënjen. Kjo ishte pjesa se sa prindrit arrin ta pranojnë fëmijën e tyre dhe duke qëndruar pranë arrin të tregojnë fëmijës se si me anë të gënjeshtrës çfarë pasoja sjell një gënjeshtër. Dhe duke e mësuar gjithmonë në këtë lloj mënyre, ne rrisim jashtë ta përfundojmë pastaj më mund të ishim të se unë jam vetë baba, unë ka rritur një djalë dhe s'më ka bërë ndonjë vaki që të mësoj të gënjej ose të bëj, ose tash jam rënë në gjyshit. Ne bëj çështë e mundur që ai fëmia të thotë vërtetë, mos bëhet gënjeshtar. Ky është misioni i prindit, nuk është misioni i prindit që ta mësoj ai të gënjej, të bëj të gjitha. Po unë nuk thash të kundërtën. Këtu prindi do të ishte dakordove me mua, kishte nevojë ta thoje. Unë them, prindi, misioni i prindit ky është që fëmija mos gënjej, pa mësis nga Pinokut e prave gjitha. Jo, unë ka e fundit, sepse po na thonë që kemi barë kamë. Historia ta ka mbyllë këtë pjesën që duke mësuar fëmija në këtë loj mënyre dhe i rrituri, pastaj kalon në një stat më përgjegjshmërie dhe ndryshon gënjeshtra nga manipulimi. Gënjeshtra bëhet për të përfituar më shumë vetë si individ në marrëdhënie me punën, në marrëdhënie për shembull bashkëshortore më të mira nga që janë, pastaj për përfitimin material i dalin në të tjera kontekste që kanë bërë vetëm me mashtrimin dhe jo me gënjeshtrën.
mjeshtrën. E fundit? Jo, e fundit. Faktikisht do të thoa vetëm këtë që kjo është një nga gënjeshtra më të dëmshme, më ndonë dhe këta njerëz në sensin e mirë ndonjëherë më japin keqardhje, njerëz të cilët gënjejnë për të qenë detyrimisht të përqyeshëm tek tjerët. Që do thotë kanë probleme vetë. Kjo tregon një lloj boshllëku, por që unë mendoj që nuk e di, duhet kuptoj që edhe te imperfeksioni është bukuria dhe te defektet dhe te gjërat që nuk shkojnë atje. A mund po ta mbyllim? Gjithsesi jam shumë i lumtur që mora pjesë në këtë emision. Faleminderit. Sepse do të them sova ca kufi ku është gënjeshtra e bardhë dhe zezë, mashtrime dhe kjo gjë. Falni gjithë familjes, ju falenderoj shumë. A jam mundësh dhe nesër se sot lejohet? Edhe nesër vazhdon kjo histori? Edhe do të pyes nesër se sot mund të ishte duke gënjur. Nesër do të shoh se sot. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit për këtë konsma të kësaj teme. Po, ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare. Unë do largojmë dhe nuk po gënjejmë. Bashkë do të themi në pjesën e fundit me tre të ftuar shumë simpatik. Pas pak.